Doli papa i mosha të keqen dhe tha, s'ka më tha, burr e gru tha martesë, nuk njoh më asnjë lloj gjë tjetër. Burr e gru, mish e thu. Lexoje që i Greta, lexoje me zë të lartë. Një sekond. Një sekond. A. E vërtet? Po pse s'më pyet mu që di italisht 500 herë më mirë se ajo? Martesa është dashuria e vërtetë midis burrit dhe gruas. Ah të morsha të keqen, ah të morsha të keqen. Ju në Portofino flisni këtë, katalançën e vjetër, apo jo? Po ne, unë e ti në të njëjtën shkollë kemi bërë italishtën. Unë Greta 4, Gentian 10, Gentian, bukur. Pra, është një qasje shumë interesante. Sigurisht, sot mund të mërzitet, jo vetëm këtu, po dhe në Italia, jo vetëm në Shqipëri, Po, besoj. okay, okay, Syresh me syre, Është zgjedhja, është zgjedhja e tyre, është zgjedhja e tyre. Po gjëja që më vjen më shumë keq është ajo qendra që ky Lali Eri ua dha muke Myslim Shyri. Ka qenë një ish kinema, ka qenë atje që ua Qendra dha e fëmijëve, këtyne. qendra e Ndërkohë që Tirana vuan për qendra interesante se u bë dhe kjo piramida që u bë kështu po u bë kiosk, lokale gjithanë. S'ka më aty trajnime për të rinj, për të reja, ku dëgjon kafe, byrektore, Unë restorante. habitem, e kishit bërë një, Lale, po jo, po e kishit bërë një qendër tregtare Po, shumë e kishit bërë një qendër të Edhe e dinim, mrekullueshme. vinim. A, bravo.